Nga momenti në moment do të ketë rrëveshje edhe në zonën qendrore dhe në jug të territorit shqiptar, veriu është me rreshje të paktën mesatare. Ti rikthehemi motit në rajon, si paraqitet rajoni për ditën e sotme, Republika e Kosovës, Maqedonia e Veriut, por edhe Mali i Zi, dhe është Mali i Zi, ky fundit i cili, që nga dita e dieshme ka patur rrëveshje, vjen gjatë ditës së sotme të ketë rrëveshje të shpeshta në të gjithë shtrinjën e Malit të Zi dhe von pas dite presin përmirësim të situatës. Vranësira dhe rreshjet mbeten prezente, ndërkohë që rreshjet do të jenë më të pakta, von pas dite krahasuar me atë çka ka rënë gjatë natës, por edhe gjatë paraditës së sotme. Po ashtu Kosova paraqitet me vranësira të dendra në të gjithë shtrinjën e saj, ka fillime kalimtare dhe krejt të pakta në veri dhe në zonat lindore, ndërsa në perëndim kemi vranësira, momente të shkurtra me rreshje shiu gjatë paraditës së sotme, në mesdi dhe gjatë pasdites do të kemi rrëveshje të shpeshta dhe në Kosovë, krijohen mundësitë për përmbytje në Kosovë për shkak të intensitetit të lartë të rreshjeve të cilat priten në pas mesditës së sotme, e njëjta situatë për Maqedoninë, e cila gjatë paraditës do të mjaftohet me fillime dhe vranësira në pjesën më të madhe të saj, do të ketë momente të shkurtra me rreshje të pakta në veri perëndim dhe perëndim, pra shtria nga Tetova dhe deri në Dibrën e Madhe do të ketë vranësira dhe rreshje të pakta duke afruar mesditës. Pas mesditës presim rrëveshje të shpeshta nga veri perëndimi gradualisht drejt qendrës, por duke deri vonë mbrëmje do të kalojnë deri në kufirin lindor dhe jug lindor të Maqedonisë, duke prodhuar rreshje me intensitet të lartë. Është një sistem mjaft i fuqishëm i vranësira i cili ka përfshirë të gjithë Ballkanin, që nga dita e dieshme në Malin e Zi, gjatë natës pjesërisht në territorin shqiptar, sot gjatë ditës kalon shumë shpejt drejt juglindjes, duke qëndruar diçka më gjatë në juglindje të territorit shqiptar, rrjedhimisht edhe në një pjesë të Maqedonisë. Për sa i përket vlerave termike, termometri qëndron në vlera të larta në mëngjesin e sotëm, 6 gradë shënon vlera më e ulët për Malin e Zi në zonat e thella malore. Kujtojmë që në fillim të javës kemi qenë shumë pranë 0 gradëve, ndërsa maksimumet deri në 24 gradë Celsius. Për sa i përket Kosovës, kemi një minimum në mëngjesin e sotëm rreth 8 gradë në skajën verior, maksimumet në veri dhe në veri lindje do të jenë rreth 15-18 gradë Celsius, megjithatë në zonat jugore me gjithë prezencën e vranësirave dhe të rreshjeve, maksimumi qëndron mbi 20 gradë Celsius. Fusha termike për Maqedoninë e Veriut paraqet vlerat nga 8 deri në 13 gradë Celsius gjatë mëngjesit të sotëm dhe përgjithsisht kemi një vlerë minimale rreth 10 gradë përgjithsisht për shtrirën e Maqedonisë së Veriut, ndërsa maksimumet nga 16 në zonën e Orit dhe të Strugës deri në 22 apo 23 gradë Celsius maksimumi në rang Maqedonie. Rikujtoj që Republika e Kosovës rrezikohet nga përmbytja fatshkurtra për shkak të intensitetit të lartë rreshjeve të cilat priten nga mesdita dhe gjatë pasdites. Territori shqiptar gjatë orëve të mesditës dhe pasdite do të ketë rrëveshje të shpeshta në të gjithë shtrirjen e tij. Ky është informacioni i motit për rajonin. Sigurisht që her pas here japim dhe një updatim të informacionit për territorin shqiptar. Do jemi sërish së bashku me motin më afatgjatë, të paktën 3 ditë do shohim tendencat e motit, por edhe të shohim se ku largojnë rreshjet.